Ashtu si që don tradita e festës së Kurban Bajramit, të therë është një bakti dhe të ndashme e më të varfret, edhe këtë Kurban Bajram yftinje e pukës me të përfunduar faljen e Kurban Bajramit, theri Kurbanin e parë për të vjuar më pas me dhjetra të tjerë, mishi i të cilëve u shpërnda për familjet e varfra në qytetet Puke Fusharrës, në Qeret, Rape, Iball, Flete e të tjerë. Myftiu i Pukës Gzim Kopani bëri të ditur se me kurbanin e shpërndar, myftinia synon që të krijojë atmosferën e festës në shumë familje që e kanë të pamundur blerjen e mishit. Kjo është dhe mesazhi i qartë për të gjithë, që nuk duhet të mendojnë vetëm për interesin e ngushtë, por edhe për më të varfrit, çfarë është dhe simbolika e vetë festës së Kurban Bajramit. Me këtë rast, myftiu i Pukës ka ftuar të gjithë komunitetin pukian që të fitojë lumturinë përmes ndihmës për më të varfrit, pasi kështu që qetësohen zemra dhe lehtësohen shpirtra, tha ai. Gjatë këtyre dy ditëve, myftinia e Pukës përmes kurbanëve të prerë në të gjithë rrethin ka shpërndarë rreth 2000 kg mish, të cilët kanë shkuar për llogari të 700 familjeve. Prerja e kurbanit është obligim për të gjithë ata që kanë mundësi, ndërsa duhet shpërndarë një treta e sasisë së mishit të bagtisë së therrur, e cila duhet të udhërohet të afërmve apo fëmijëve që nuk kanë mundësi, si dhe familjeve me fëmijë e tyre.